Zoti Greca, si ndodhi ngjarja? Ku ishit ju në ato momente? Si gjithmonë këtu para shpëstimit, këtu kam shtëpinë, isha këtu me makinë. Ndalun 5-6 persona më thirrën, ndalova këtu dhe i kam taku mu këtu mrapa. Më kam futë për i krau, njani i kam zirë pisoletën nga një të shanë, duke më shajtë, duke më bërë presion, më futën ke këtë cepi. Po, këtu? Ke këtë cepi. Qëfar ju tha? Në kërkoshin telefonin tim. Donë që me mërshin telefonin, për që do një telefon, bje telefon. Pse kërkon vota për pëson, për kësu, që lidhe ka mund, thështë, jam kërkoj vota për pëson, jam s'po i kërkoj njërë jutë, për bajmë më betë me shok të jonë. Më pas qëfar ndodhi? Duke më kap këto qunat, duke më shajtë, duke më kësu, kalon e i zotëria që u bë viktima. Erin Gjovani? Po, Pipi. E pa që më kishin kap mu dhe i tha, mos e kap një këj personi që kisha armë më gjujti. Sa largë ishte personi që e qëlloj? Njët ka qenë, nuk ka qenë shumë largë. Distanca po ka qenë dhe ka qëllu vetëm. A i viktima erdi për t'i thanë që line më se cysi si se gjenaf që ju ka ba. Kupton se pa 6-7 veta që ishin, më kishin kap për më kërcenosin. A i gjyti direkt, i këte mrap dhe i gjyti direkt. Sa re ka qëlluar? Ka gjyti shumë herë, shumë të shtime. Persona tjerë, pa që u shtri nuk plagosën? Kam pa viktimën dhe kam ikë me vrapën e se u trema, u panikova. Çfarë ju thanë, si ju prezantuan në fillim kur ju kapën? Unë kujtova se ishin policë, se ishin si policë, se një policë mund maj pistoletën, kështu, nuk man çdo njëri pistoletën këtë çantë. Nuk ju prezantuan kush ishin fare? Jo, fare. Sa persona ishin në total ata që erdhën këtu? Ato që erdhën këtu kanë qenë mbi 6 veta. 6, 7. Pastaj u bën shumë se ka ardhur një fugon tjetër. Dy fugona ishin ndërkohë që më kapën, pastaj ka ardhur një fugon tjetër. Më kanë marrë këtu cepi gati 15-20 minuta. Ka qelluar ndonjush tjetër? Jo, nuk kam parë njëri tjetër qelloj përveç. Unë nuk kam pa njëri. Unë si vetë nuk kam pa njëri të qëllë. Klement Gjaferi, ka qënë këtu në vend gjarje? Me Klement Gjaferi ne jemi rritë, se jemi komësi këtu, po unë mund të kemi vitë të sa që nuk e kam pa Klement Gjaferi. Dha dëshmin polici? Dha është dëshmin polici, ju po të doni, mund të kërkoni dëshmin polici. Edhe po më thoshin që kënë makinë, jo lista e kështu nuk kam masi gjanë makinë. Çfarë kishit në makinë? Çfarë ju gjeti policia? Vetëm postera që kemi marrë ke mbyllje fushatës e diram. Posteri? Po e të da kemë në një nxep, kështu, poster, thjesht, ja. Si kjo poster, Shqipëriard, jo vëto pësën, me të Orland Balën, ja, si kjo ka makinë. Makina pëse ishte pa targa? Sepse doja me van targën pare me van mrapa dhe i kisha jo më shumë se 20 minuta që i kisha heq targat. Dhe kjo verifikohet shumë letë, sepse ke kualidimi i hoqa targat. Ke kualidimi normalisht ka kamera edhe mund të shkoj policia kushdo e verifikon shumë thjesht. Orarin që ndodhin ngjarja me orarin kur janë heq targat.